Kandidati asheris për bashkinë e Cerrigut Altin Toska i shoqëruar nga ministri Edmond Hagjinasto bashkëbiseduan me banorët e Gostinës. Hagjinasto vlerësoi programin e ofruar nga kandidati Toska për zhvillimin e zonave rurale, duke cilësuar alternativë të vetme për të pasur një zhvillim të fshatit, lënë harres nga keqeverisja vendorëve ndër vite. Duan ujësielsin, duan punë, duan qendër shëndetësore më të mirë, duan që në Cerrig të jetë shkolla më e mirë profesionale bujqësisë. Duan që të punojnë në fason që do sjell Altini, duan të jetojnë si Europian. Prandaj të gjithë do votojnë për Altini. Altin Toska premtoi se bashkia e re do ofrojë punësim për të gjithë banorët nëpërmjet bashkëpunimit me firmat e huaja për prodhimet bujqësore, si edhe do sistemohet infrastruktura rrugore. Punësimin do të realizojmë duke ju krijuar edhe kushte më të mira në infrastrukturën bujqësore. Dhe ai është hapja e aktiviteteve të agrobiznesit, të përpunimit të produkteve bujqësore, që të maksimalizojmë të gjithë frutin e punës tonë dhe mos t'i shesim ato produkte bujqësore poshtë kostos vetë. Një ndër zotimet para fermerëve të Gostinës nga kandidati asheris për Cerrigun ishte edhe sistemimi kanaleve kulluese dhe vaditëse.